Kisha e Laçit. Kisha Laçit është një nga vendet më të famshme të besimeve fetare në vitet tona. Aty ka shumë pelegrinazhe. Shpesh shkojnë për të falur, por një pjesë e besimtarve shkojnë edhe për të gjetur zgjidhje problemeve të tyre shëndetësore. Dhe për këtë ka shumë dëshmitar që tregojnë se aty kanë gjetur zgjidhje. Po si është e mundur të shërohesh fal një vendi të quajtur i mirë, ku ndrejt mjekësisë së zhvilluar? Nuk diskutohet që njeriu kur nuk u gjen zgjidhje problemeve të tyre, ai fillon të lutet duke ju drejtuar qiellit. Po a ka përgjigje të këtyre mistereve? Enigma, dimensioni informativ. Aty nga viti 1981, disa ushtarë të togës së Drojës në Laç shkuan te kjo kishë për të rrëzuar muri rrethues. Pjesa dërmuese e tyre ishin shembur në vitin 1967, në atë kohë kur shteti komunist i kishte shpallur luftë besimeve fetare. Edhe pse muret dhe një pjesë e godinës ishin shembur pjesërisht, besimtarët gjatë viteve shkonin sërish. Kjo, për diktaturën e asaj kohe, ishte një shqetësim. Pikërisht për këtë, ushtarët e togës kishin marrë urdhër për shenjën totale të mureve, e kështu do të mund të ndalonin pelegrinazhet që vazhdonin pa pushim. Pas i rëzuan një pjesë të rrethinit, toga prej 32 vetësh mbeti e paralizuar nga mesi e poshtë në mënyrë të paspjegueshme. Çudia ishte se ky fenomen paranormal u kishte ndodhur të gjithëve. Disa ushtarë u dërguan nga pushteti popullor i kohës për kurim në Austri për 6 muaj, ndërsa të tjerët në spitalin ushtarak të Tiranës. Të gjithë mbetën me pasoja, duke u ngritur në këmbë vetëm pas një trajtimi intensiv të gjatë. Fenomeni i mbeti paspjegueshëm dhe u vesh me mister. Historia u prap gjithandej, duke u treguar se diçka mistike ndodhi atje. Pushtetja së kohe tha se fajin për ngjarjen e pazakont e kishte ushqimi, si pasojë e një helmimi. Por ky fakt nuk u pranua kur shkencërisht. Çfarë u ndodhi ushtarëve atëherë, askush nuk e kuptoi. Kjo histori akoma sot mbetet ende një mister. Quhem Eris Lega, jam nga Rubiku, kam punuar disa vite me për provincën franciskane shqiptare, tek kisha e shëndodhë në Lesin Baste. Vendi cili, si nga historia, si nga rrujdhanat, si gjërat që unë vetë, aty kam pa, më thamë nga punëtor tjo që janë më para meje që kanë punuar, më kanë të regu, ka ndodhë shumë mrekullina të kajo kishë. Destinacioni ynë sot është kisha e Shnanovut në Laç. Enigma vazhdon. Ajo është një kishë ku vinë shumë njerëz pa dallim feje. Nga të gjitha fet. Musliman, ortodoks, katolik, protestant, të gjitha fet. Unë personalisht kam parë dhe mrekullira aty. Emrat nuk mund t'jap për arsye të privatësisë, domethënë që kanë ata njerëz, sepse janë vetë meshtarët të cilët bëjnë apel çdo ditë franciskanët, në çdo mesh bëjnë apel që çdo kush që ka pas një mrekulli nga kjo kishë mund të vije të prezantohet tek fretërit, tek franciskanët, tek meshtari dhe të lëjë me shkrim mrekullinë e tij që ka pas. Këto janë katër forcat e natyrës: ajri, toka, zjarri dhe uji. Sipas legjendës, pikërisht duke u bazuar në këto forca të natyrës, mori dhe simbolin kryq. Unë kam i herë 4 vjetë. Po në këto. Por zërë në të i herë këma të këna kishë 7 To është veni shumë i me. To a vend si ba shëbimet, pokme të gjitha e ba draman familjera. Unë baj me një rast me një meshtar aty, sa po po bëhemi, po u bëshim gati për të vazhdu meshen, në këngën e parë aty ishin disa familjar me një person që ishte i smurë.
Në momentin sapo ka nuk mund ta përcaktoj sepse është një gjë që e ka fol ai me Fretrit, pastaj pas neshë ka fol me shtarin që kanë bërë takim. Ai dhe me shtarin vetë personi. Por po dridhej dhe i binte fikt. Në atë moment dhe me shtari që i thot, padri i thot, lëreni i thot, por vendosni këtu para altarit. E marrin familjarët e vendosin para altarit dhe nga ai moment që padri, domethënë, vazhdoi bani kryqin, që vazhdoi celebrimin meshës, ai pushoi. Të po flinte gjumë. Po të merrte frymë me sy mbyllur. Në momentin e fundit kur padri ka bërë kryq dhe në fund meshës çdo meshtar aty tek ajo kishë bën bekimin me ujë bekuar, ai është zgjuar. Asnjë lloj problemi. Po çfarë të tjera është misteri mund të kanë ndodhur aty me njerëz që u kanë gjetur shërim? Unë ka ndodhur vetë personalisht kur kam punuar atje që vishin njerëz dhe më thoshin që këtu kanë pasur një mrekulli. Unë thotë një grup për shkakun që unë kam takuar, nuk ja di emrin dhe nuk e kam pyetur për emër, thjesht kemi bërë muhabet. Ishte rreth të 40-45 vjeçë. Gjë e cila ajo më thotë mua, folte me vështirësi, por që më tha që unë këtu kam fitu gojen. Në moshën 13 vjeçare kur kam marrë këtu për herë të parë, kam vazhduar të flas. Tjetër përveç kësaj? Përveç kësaj nga fjalët që kam dëgjuar unë, flitet që edhe djali i Mehmet Sheu dashurit ajo kishë. Se çfarë problemi kishte? Nuk mund ta përcaktoj sepse thon vërtetën nuk ka se unë jam marr shumë me këto punë për arsye se kam pas punë tjera të mësh organizimin me sa punosha, domethënë. Por kam gjuhë se edhe Mehmet Sheu e ka çu djalin atje, domethënë nusja vet e kanë punë te kishën lart në kod komunizëm. Keni rastisur shumë? Ka po pri kuksit, kanë grehu i më patarisat, ja ka jek zëti më dimë dhe të natës. Ju keni qenë tu, e? Kam të në topë për kjo shtanet, e ka të naj plaku të më bukë me mu. Ajo ka fjetë tu? Ka fjetë tu, bilet e ka qaj herë, ka të shetë, ka të në shetë të drejtë, për ka të dinë prit e ka shuat që e të zatu venin. E në, i ka dhe rëtë fejtë, të pëzdemi, i kam thënë unë atë vjetë një mërë, i kam thënë, jo mëjnone, se i shumë ujna, vi ujtë të tuaf të atësaj, për deke këna shumë kish. Në dhe me të nësë, në të më poshidua, se më paflet nësë një është. E në erë, dhe të e, më shtë është ta gruja. Shë në puni në zhona, prova zhona, në primë në. E në, më grunë shtë është me në e se kishë përja vetë më pri kuksi. Të dhe shumë veni një. Që që më gritë të këmë? O shumë këmë për kishë lëshit. Kur ke ardhur të kishë lëshit, në ke lëbë më abet përse i përket një qift italian. Që s'kishin lanë vend shetë pa shëtit ato. Me gjygore në shumë kishë atje, kishin gjuhë dhe për kishën e Laçit, për kishën e Shënëllë. Dhe ishin njëse dhe ardhë aty. Kanë bërë 3 marta, për sa bje një ka mund që më ka thënë frati, për thash, emrat edhe si ku, edhe po t'i di nuk mund t'ja për privat, si por nuk e di, por më ka thënë frati që a italian i erdi këtu në falenderej, e gjitha sepse ju shëru fëmija. Fëmija mos u gabosha unë, në atë kohë nuk fliste. Ato kishin shëtit shumë klinika, shumë. Me të dëgjuar e kam përdua, unë nuk i kam parë dhe se kush jam qift italian në sfarë, po kam dëgju nga meshtarja atje që ishte një qift italian që ka pas një mrekulli që ju shëru fëmija. Tu vinë gjithë më katëronë të në bota, ka Kosova, ka Monizi, më katëronë vinë qido. Ajë si dhe më besim zotit, zotit në ka një mu. Qaj si s'ka më besim zotit, zotit ja ka të shofën. Në bazë të statistikave, do më thënë që jam dhenë, si nga bashkia, si nga ne, si punëtore aty që gjatë martave, 13 martave, vinë shumë njerëz. Por... 12-13 martave? Janë 13 martave. Plus festa që është me 13, 12 është nata, 13 është që është dita shtanot. Nata shtanot me 12 qëshër dhe dita shtanot me 13 qëshër. Flite që për 28 orë, të ka jo kish, me 12 dhe 13 qëshër, kalojnë mbi 1 milion vetë. Mbi 1 milion besimtar pelegrin të feve të ndryshme. Mrekulli që kanë ndodhur aty nuk i ka pas Zoti, a janë katolik apo janë musliman? Sepse aty kanë ardhur njerëz që kanë pas. Dhe vetë me shtarët atje, provinca franciskane, ka botu edhe një libër, një fletore, një libër të madh, ku duke ju bërë apel gjithë njerëzve, të gjithë ata që kanë pas një mrekulli nga kjo kishë, është mirë që të vinë këtu, të takohen me një meshtar dhe të lënë dëshminë e tyre të shkruajtur. Nuk e di sa dëshmi ka, por aty është një libër ku shumë njerëz kanë ardhur dhe kanë lënë dëshminë e tyre.
Një familje nga Shkozeti, pas telekamerave, na treguan se si një familjar i tyre u ngrit nga karroca në të cilën gjendej i paralizuar prej 20 vitesh. Dhe nga i moment ndërruan fen duke u bërë katolik të devotshëm, pikërisht sepse fal këtij vendi mistik gjetën zgjidhje. Shumë dëshmi tregojnë se njerëzit kanë gjetur me të vërtet shërim në këtë vend. Stafi ynë kërkoi disa prej tyre, por askush nuk dëshiroi të shfaqej në ekran. Megjithatë, faktet të tilla gjejmë jo vetëm në këtë vend, por gjithandej ku praktikohen besimet fetare. Ndoshta sekreti që ndron jo vetëm në besimin e fortë të vetvetes, por edhe mbase ky vend ruan mistere që për ne mbeten të pazgjithshme.